që të negociojmë. Kryetari i Partisë Bashkimi për të Drejtat e Njeriut Vangel Dule le të hapur mundësinë për të bashkangjitur koalicionin të djathtë, por dhe një koalicion i qendrës që mund të dalë para zgjedhjeve të 23 qershorit, kur thotë se është në bisedime me KD, pa përjashtuar asnjë forcë. Pas marrëdhënieve të ftohta kohët e fundit me Partinë Socialiste, Dule në aktivin kombëtar sqaroi se PPD-një po shqyrton mundësinë për të marrë vendim para zgjedhjeve. Me cilin do që të negociojmë, do të arrijmë një marrëveshje të suksesshme. Partia Bashkimi për të Drejtat e Njeriut konsekuente është në kontakt pa përjashtime me gjithë spektrin politik të qendrës, qendrës së majt dhe qendrës së djathtë, dhe do të arrijë të gjejë gjuhën e përbashkët me ata që sinqerisht duan dhe ndajnë me ne qendrime politike në lidhje me zhvillimet në këtë vend. Duke u ndalur tek votimet e 23 qershorit, Dule akuzoi PS dhe PD që nuk janë treguar të kujdesshme me administrimin e proceseve zgjedhore. Në mënyrë konsekuente, gjatë gjithë këtyre viteve, kemi insistuar se e keqja e proceseve zgjedhore në vendin ton, rënja e së keqes, është administrimi i procesit zgjedhor, dhe konkretisht administrimi i tij prej militantëve partijak. Në këtë aktiv, kryetari i PPD-njës nuk anashkaloi as termat nacionaliste në arenën politike, duke kritikuar frymën sipas tij provokuese, specifikisht për minoritetet. Të drejtave të njeriut, dhe veçanërisht të gruas, në një shoqëri si e jona,